Albani dhe ka bo një gabim veç. O dosh një karton të kuq atij kryetarit klubit Lirisë, ja dhonë dhe mi thonë qërë shka as në ligë parë, jo, po shka në dytën atje, sa te e din që të djena ka thonë, katër xhiro pa u kry, Liria është në Superligë. Një prej aty në shefa në klub. Ma shumë se katër xhiro ka thonë. E di, unë 10 xhiro ka thonë. Okej, unë e peruj në katra pjalo. E dyta, ka marrë përforcime, përforcime njerëz të botës media, hajtë se unë t'i rregulloj punët me federat, hajtë se unë i kam dhe refer këtu, hajtë se unë t'i mëj të atë. Kush janë ata? Që ti me emre, kanë kam, kush ka thonë që Mirë, de, unë veç tash. Jo, jo, unë se a dim pse? Se për agan ti më Reagoj vëlla, se ka unë ka jam mërë pjesë e ky? Lirisë, edhe jam Qa pjesë kim- e media, edhe nuk lejoj Qa ki mërë vëlla ti, unë s'ta përmena emrin, qa ki mërë Ata burr? ka drejt, jo, unë jam pjesë e Lirisë dhe pjesë e media. Ata ka drejt për drejt unë ta jap përgjigjen. Unë nuk, Pa problem. unë emrin ta di. Jo, po, jo, po, po ja ban akuza në Liria, klub. Unë jam Liria, pjesë e klubit. Albon- Është Albani që Lirisht, lirisht Jo, nëse jo, unë veç Ta për emër. A ka mundësi me kry? Po, po, ta bona edhe pyetje. Albani ka bo dhe qitë gabim, që që shku edhe në tifoz atje ku ko gjera mja dhe këti karton të kuq, mos me nej tifoz për me ko pjesë e shtabit lirisë aty, sa vjen ai qëtë sytë për lirin këtu në studio, edhe një karton tjetër të kuq Jo, u dash se mja qita dhe sytë, unë veç Albonit, kallzova shka kom që po. na i qëtë sytë në studio për lirinë atje, sepse doni Po dhe ti më në ke qitë sytë me Na, kondrenicë? duni me kon Ti e mbron interesin ku je. Duni mu mësu me thonë ato që Hallall Armend Dallkut me 100 E me për fair play çka ki me thonë? me 100 probleme, me dy, tri paga mungi, me ku me dit, me nëzë jau kanë dhot pram të Po një, kërkush se mo ai fitoren me nëzë jau kanë dhot pram, shka ju mobilizu një qytet, ma shumë kënë tifozët e Vushtrrisë prezent se sa të Lirisë, madje e dashtën shumë ma shumë vrapun lejtarët e E, shka ka lidhje që unë kon se tifoz sa ma shumë edhe lejtarët që e e kanë dashur Lirisë. më shumë? Referi nuk ka gabu veç në favor të Vushtrrisë e në dam të Lirisë, por ka gabu edhe në dam të Vushtrrisë e në favor të Lirisë, dhe nuk ka qenë determinues në përcaktimin e rezultatit me të cilin ka përfundu ndeshja. Dhe ata që kanë lu futboll, ata që këshyrin futboll, duhen me kon, ata që janë mrena futbollit, duhet me kon realista. E para, mos me e hudh asnjë akuzë mbi fitoren e Vushtrrisë se është gjuna. Po kush e Ai hudhi, djali, more, veç ka thënë, kush tha? Ata djemt Po e kush tha, dashtën, Aramis? vrapun ma shumë, Fol, fol, cilësinë e kush kanë tha ma që të madhe. Vushtrria E fair s'ka play, meritu që aty fitoren, s'po më kush tha? s'po tregon. Ma të Qysh madhe, do këty e ku ta- dashtën ma shumë fitoren e mujtën lirin. Qysh e A ke barazoi bo reagimin e rezultatin? klubit? Po. Bujar, Ky është amaterizëm, amaterizëm, amaterizëm? s'ka e Qa- shëndë. Ylli i ndeshjes përmendet Fal, fal, Bujar. Fatkeqësisht Për ne, unë unë kam Albin qenë- Alban Shala, më fal. Unë kom Alban pas Shala. qyre. Jo për një asist, veç ta them shpejt tani edhe kyshme. Jo për një asist apo gol, por për ndikimin vendimtar dhe të dëmshëm që pati në rezultatin dhe imazhin e kësaj ndeshje. Kjo fjali Po, nuk lidhet Po, që hiç, kjo nuk ka justifikim- kur fare efekt. Kanë e ka marrë liria pi botës media, përveç une që kum shku, edhe që i pas ka deklaru lirisë që ju nimoj me refer. Kujt? Kur nuk ndodh shansa s'ka. A ka njerëz që s'janë klubi hiç edhe mirren me këto punë në këtë Kosovën, jo veç me një klub. Po, me ato në të mirret e TSI-a, në të mirret policia, edhe në të mirren organet e federatës.